Sa të pyetemi në ahiret se ku e kemi kaluar, ku e kemi shtjer rinin, kur do të pyetemi edhe si e kemi kaluar jetën, a nuk është të rinia pjesë e jetës? Është e vërtet, në me thonë se përveç përgjegjësis që dhe të japim dhe logaris që dhe të japim për para krijuesit për jetën tonë, për atë se si e kemi hargjuar jetën, i dërguari sallallahu alaihi wasallam, Muhamedi, pejgamberi i Allahut, ka theksuar se njeriu nuk do të lëviz, do të thonë nuk do të shkojë askund pa u pyetur për jetën e tij, për ku e ka harxhuar, për rinin, ku e ka vjetruar, ashtu ka thënë, për diturinë e tij, çka ka bërë me të dhe si ka vepruar dhe për pasurinë si e ka fituar dhe ku e ka harxhuar. E tash pse është theksuar rinia kur dihet se rinia është vetëm një periudhë e jetës. Edhe atë është potencuar pas jetës. Ekziston një rregull i gjuhës arabe, do të thonë përmendja e të veçantës pas të përgjithshmës. Do të thonë kjo zakonisht ndodh kur kihet për qëllim të theksohet rëndësia e asaj të veçantës. Më dhe në kur për shemu është përmend jeta, pastaj rinia. Do të jep njeri llogari për jetën e ti, që është diçka e përgjithshme, jeta përmban edhe veprat, edhe kohën, edhe rinin, edhe pleqërin, apo? Shumë ajo është e përgjithshme. Mirë po, fakti që pejgamberi sallallahu alejhi vesellem e ka theksuar rinin, kjo do të thotë se rinia është me një vlerë të veçantë. Edhe këtë nuk besoj që ka nevoj shumë të argumentohet kjo gjë. Se cili, në me thonë e di se rinia është një periudh e jetës që është më produktive, më e mirë, më si cili e ndranë, në me thonë edhe njëherë bëhet i ri, ose se cili e di se forca dhe elani janë në këtë periudh e kështë me atë. Në me thonë, rëndësia e kësaj begatije të themi, se më përgjithësi, në me thonë gjithë qka ne që e posedojmë, ne besojmë se Allahu subhanahu wa taala ne ka dhuruar, mirë po prej gjitha atyre gjërave që ne ka dhënë Allahu, prej begative të ndryshme, kemi diçka që është më e vlefshme, më e çmuar, ajo është, më thamë, periudha e rinisë.